Qytetarët e Fierit thonë se nuk do shpenzojnë më shumë se për një ditë normale për tryezën e fund vitit. Sipas tyre, shkak është niveli i ulët ekonomik për të cilin vlerësojnë se në krahasim me një vit më parë është më i dobët. Jo, jo, kanë Kartagjena. E keni bërë përgatitjet e vitit të ri? E bëjnë ata që kanë. Me çfarë ta përgatisim tryezën e vitit të ri? Ne jemi pa punë. Tavolina, çka kemi patur të përditshme, po kemi bukë me fasule dhe s'kemi. Ai që ka bën më shumë, ai që kanë pak si masasea, po ta kalojmë gëzuar. Në qytetin e Fierit, 330 familje trajtojnë mendim ekonomike, ndërsa në të gjithë qarkun rezultojnë rreth 17.000 aplikues në zyrat e punës.